Në New York, në maj 2013, rrethit të miqve të Bruno Groening iu dha një nder i veçantë. Në kapelen ekumenike Tillman të OKB-s, shoqata botërore e lutjes për paqe e shpërbleu Dieter Husler, përfaqësuesin e rrethit të miqve, me shpërblimin për paqe, shkopin e paqes, Peace of All. Ky është një nder që në të kaluarën u është dhënë personaliteteve të rëndësishme siç janë fituesit e shpërblimit të Nobelit për paqe, Nëna Terezë dhe Dalai Lama, si dhe Papa John Paul I, ndër të tjerët. Mirë dita të gjithëve. Mirë se vini në Kombet e Bashkuara. Shoqata botërore e lutjes për paqe, shkurt PS, Shoqata botërore e lutjes për paqe është një organizatë jo qeveritare e lidhur me Kombet e Bashkuara, qëllimi i së cilës është të bashkojë njerëzit e të gjitha kombeve nën sloganin Le të ketë paqe në tokë. Shpërblimin e arsyetoi përfaqësuesja e OKB-s për PS-n, e nderuara Deborah Moldo. Kjo në të njëjtën kohë është shumë e veçantë dhe shumë e qelluar që miqtë e Bruno Groeningut janë këtu, dhe që ata janë këtu në këtë çast kohor, të cilën sekretari i përgjithshëm i OKB-s, Ban Ki-moon, e ka quajtur koha e tranzicionit të madh. Kur trupi ynë është një tërësi, atë e quajmë shëndet, dhe kur bota jonë është një tërësi, atë e quajmë paqe. Dhe duke e shëruar veten, ne mund ta shërojmë botën tonë. Është një nder që sot mund t'i udhuroj miqve të Bruno Groening shkopin e paqes. Peace Pole Peace Pole. Dhe për këtë arsye, në emër të shoqatës botërore të lutjes për paqe dhe në shenjë mirënjohje për punën e mrekullueshme dhe vetëmohuese të miqve të Bruno Groening, ja dorëzoj këtë shkop të paqes Dieter Husler dhe Susanna Royce. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit. E shoh këtë si një shenjë për Bruno Groeningun dhe veprën e tij, si dhe për të gjithë miqtë, që të vazhdojnë punën e tij dhe të sjellin paqe, dashuri dhe shëndet në tokë. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit.